Përshëndetje nga fshati Krushë e Madhe, ku po vendosen sponsorët që e kanë sponsorizu turneun tradicional të futbollit Dëshmorët e Kombit dhe Martirët e Krushës Madhe. Domethonë, turniri fillon nga data 1 korrik 2025, janë Kogja do ekipe, nuk e di numrin sakt. Sponsor Jeti, Drita, Art Villa, Pizzeria Lenari. Drejtor, përshëndetje. U lodha si kalova Arditi, Alcatrazi, Natexi, Doroku, Qeramik, Fruti, Fruti i vjetër dihet, Ndërmarrja ndërtimore Nalli, Bekim Nalli, Nori Kafe, Kagi, Cimi Qeramik, Agro Krusha, BKM Krusha, Restorant Lenari, Metin Moleri, në shtatë edhe Renta Car. Ata që kanë talent për futboll, mundeni me gjetë në Facebook në faqen Turneu tradicional, Dëshmorët e Kombit dhe Martirët e Krushës Madhe, aty i kini edhe numrat e telefonit, ka afat edhe pak, tu e kemi edhe babajnë e futbollistit Lumbard Dollovës, na e qujmë Dili këto, pseudonimin shtu e ka, edhe ky ka qenë futboll në klubin e Bashkimit Krushës, pa lujt në vitet 90-ta. A, ty të lumtë. Ty të lumtë. Ston dashamirët e futbollit, tash jemi veç pas kënë fillu me ardhë edhe disa mërgimtar, do bëhet atmosferë e mire, një me presim në vendlindje të Ukshin Hotit e shumë dëshmorëve tjerë. Ekipe ka duke përfshi prej komunës Dragashit Opoj lart, e ka Suharek, e ka Gjakovës, Rovec, o, po më, mirë, mirë, mirë. Këtu shikus ka më mbush plot. është bo pak ma herët shkaku që ka dasma tani në korrik shumë, po mungojnë lojtarët e Po ka i shtati, i teti, duhet mi ra finalja. I, e kisha ftu ekipin fitus Fazli veteranit ma të mirë të ushtrisë çlirimtare një dhuratë në fund. A unë kështu bëtë Faz? Po. A meritoni respekt? Po. Sa ashtu jaran.